E doktor, pisa mi pak minuta, doktor, të marim disa prepytjeve që mund t'jen pak më esenciale mbi temën. Edhe një pytje që duke interesante të trajtojmë është kjo. Thot, cila ka qenë arsyeja që neve na është imponuar se moral do quhet vetëm prekja ose cënimi i intimitetit njerëzor e jo edhe aspekti tjetër të cilin ju po e spjegoni që dy emisionet të cilat po ju përsjelli. Do të thotë, si pas mendimit që ju po e jepni dhe që edhe unë mendoj se është i drejt, thotë, morali është më gjerë se sa ajo që ka në ka nësuar deri tani. Po pse ka ardhë të ne ky kesh kuptim për moralin, a mund të në thuani pak më në detaje? Ashtu është. Unë pajtohem se të na është bë rëndomt apo normale, kur dikush e nje dhe gjëmë këtë fjallë, është i pamoralshëm, nuk kupton dhe me thënë aspektin e ti, sa i përket më mardhenje, dhe me thënë me gra, me prostitucion, këtë aspekt, dhe me thënë njeri ju jo i moralshëm, apo grua e jo i moralshme, nuk kupton këtë aspekt. Mirë, po që ka bëdhëm, kjo aspekt është i ngusht, dhe është i pjesërishëm. Andërsa, na që ka po komentojmë, ato që ka Kurani në ka mësuar, në ka të reguar, kjo është tërë kërniza jetës tënde etikë dhe morale. E ajo lidhje e njeriut me gjinin tjetër, ajo është një pjesë. Ajo është një pjesë përbërse në këtë familje të madhe të pjesëve apo të moralit. Prandaj, morali është edhe autori i librit, profesor doktori Muhammed Abdullah Darraz, është e ka përdor një fjalë tërkibu të rakib, shumë më rëndësi fjalë filozofike, është do më thonë një fjalë, një një kod apo kodet e Koranit jenë të thëtë që kanë bëjnë si një loj kompleksi, kompleks i komplekseve dhe të tonë shumë të të dërshetuara dhe të lidhura me zveti. Dhe për që të arsye, fjalë më të bukur, që e kemi pa dhe më të arsyeshme më përdor fjalën sistem, rjet, po ligjet koranore, fetare, kodi etik, moral, është si rjeti që jenë të halka të kapura mes njëri tjetër. Nëse dikush paraqitet me qenë, për shembull, i moral shumë, me një aspekt, nuk ka lidhje dhe më thonë me gjinit tjetër, gjinin e kundër, qofë mashkull apo femër, këtë aspekt është i pasër. Mirë po, ka dobësia e njëri shumë e ka qef rënën, gënjeshtërën. A, bu, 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 bu. Ai, çdo fjalë e dytë e tija dhe thotë është mod rënë. E për këti njëri ju nuk mundemi me i thonë edhe këti njëri i moralshëm, si pas vizionit të Koranit. Pse? E ka një dobësi të madhe e ka. E ka një dobësi të madhe, aje dobësia e madhe është që gjuha e ti është jashtë kontrolit. Gjuha e ti është jashtë kontekstit, kornizës koranore, dhe për që të arsyje, ajë dhe thëtë nuk është i moralshëm këtë aspekt, duhet të përmirësaj, gjendjen e ti. Po një njeri i cili, po nuk ka lidhje fjale po vjen, është i pasër për sëri, në aspektin e moralit, me gjinin tjetër, mirë për kënjena është i dhunshëm, këndej është do thëtë shumë njeri i vrajshdet, është ekstrem, i shtirë, po, edhe kjo nuk është moral. Pra ndë kaj që i përmendëm, kodin etik individual të urdresat, ta dhe të e zbukurojnë njeri unë, e zbukurojnë dhe e qesin në formën më të mirë, sielit e tia, po fjalët e tia, pamjen e ti, mendimet e tia, zemrën e ti, e kështu Allahu Gjeleshanu ka dash dhe të me nalëzu neve me Kur'an. Kështu programohet jeta me Kur'an. Allahu ju rujtë falimderit. Doktor, një pytje radhës që vjen pasi është komplet thelbi i krejt kësaj që ka po diskutojmë. Thotë, deshta të ju pysë, thotë, nëse një njeri e konsideron vetën që është gabimtar, e ne gjithë, thotë, prej tyre jemi gabimtar, thotë, por dëshiron në jetën e ti të përmirësoj sidomos aspektin moral. Cile është hapi i parë ose starti në të cilin do të duhej të nisë përmirësimin dhe korrigjimin në jetën e ti? Po, në atë moment që ti e ke vendos Maria dhe vullneti, një jeti i mirë, qëllimi i mirë, a ki një jetin e mirë? Shumë mirë. A ke vullnetin për tjetërsim, dhe më thëmë për përmirësim? Po. A je gati shpirtnisht? Po.
atër, gjitha punë e këqija, gjitha punë e zeza, që i ke bon, jetë moralshme, po, qëtë moment që ti e ke vendohë shpirtnisht, o zëtë, unë e po pëndohëm, dhe sëtë për japë vimo, vizë, s'ka më punë këqija me dhonë. Po pëndohëm, e stakë fërë Allah, po kërkoj falit Allah Gjeleshanë. Edhe, kushti dytë, shumë e qërtoj vetën që akumë bo, 10 vite, 20 vite, 5 vite, ku ku për mu që akumë bo, po zoti mi kam lua ta, shumica nuk i din këta, shumica këtët këqijat, të veprat e ndyta, këtë moralin e keq, të dredhina, këto, Allahu ti kam lu, falenderoj Allahun për këtë qështje, dhe pendohu për atë që aki bët këqijat, qërtoj e vetën, qërtoj e vetën, do me thonë, nëse nuk je trajnu se si me kajt, ti duhesh me gjithë një njeri me trajnu se si me kajt. Zijen i qësht natës me një venë në shtëpi, në dhamën tënde fjetjes, po, dhe kaj për halet e tua, për gjunat e tua, e për jetën tënde që të ka shku 5 vite, 10 vite, e ti kërkën si e kanë, ku ku për mu, thuj që akun vane. Kaj për terin e zemrës, që e kanë terë, dhullumët, që ki jetu në tërë, qaj për atë halë, që s'ke kon afër Allahu Gjeleshanu, s'ke ditë që si me u dashuru në Allahu Gjeleshanu, se na, ala nuk e di matë artin e dashuris ton të Allahot, me gjithë se njësa ligjerata tona, ju referohem ju e këthe une, aty i kini dashuria Allahot dhe dashuria pejgamberit në Kur'an, po, na ala nuk e kemi atë artin të na, se si duhet të dashurohemi me Allahun Gjeleshanu. Në atë moment i kur dashurohesh me Allahun Gjeleshanu, atër përbetohesh që do t'i përfil rrugën e ti, do t'a përfilish rrugën e ti, do t'i përfil urdhrat e tija, ti do të bësh njëri tjetër. Në atë moment që ti dashurohesh të Allahun Gjeleshanu, ti atër Allahu ka më ndihmu që veshë ytë që kanë dëgjën, vetëm e ndëgju që ka Allahu është i knaqër. Syri ju që këta shë, ka me ta mundësu Zotë i Gjeleshanu hu, me pa vetëm ato që ka Allahu është i knashë. Dora jo të që ka të punën, s'ka me punu di shka keqë, vetëm ato që ka Allahu është i knashër, që ti me punu. Këmbët tuaj e s'ka me shku vendet këqia, që ki shku ti para pendimit, kanë me të zu, këmbët me shku vetëm në ato vendet ku Allahu është i knashër. Kështu komentohet dashuria Allahu në hadithin Kudsi. E ti këtë duhet tashmë të trajnu vetën me na file, e me namaz, e me pendime, e me qajt, ha? Jo para popullit, ha? Largo para hipokrizis, para formalitetit, po më dikon vetë. Andaj mu pendua, me dhe besën sotit, nëmër 2, shumë që ki pendua, që ki bëll keq mu pendua shumë, me kajt për halet e tua, dhe nëmër 3, me bën jetë kur mos më këthyma. Kështu të startën të jetën tënde, pastaj edhe hulum të për shëqëri të rej, për shëqëri të mirë, të pasër, të maralqëm. Jo kafeve, jo rrugëve, jo barëve, po, fillon me gjemijat, njëftohu me shokët, di që i ligjeratat e hoxhallarve, djetarve, po, tani mediat i kënë duar tua, po, shpenzoj e kohën tonë duke dhe gju ma shumë ligjerata e diturin, e dita ditës zemra pastrohet për atyre pikave të zeza dhe bëhet e pastër për me pranu urdra të reja. Këta janë ato hapat e para shumë shkurt, Allah ndi moftë, sukses e bereqet në jetën tënde, insha Allah të alë. Dhe mos të harone pe lukur. Doktor, një pyetje që ka ardhur këtu me koment në faqen tonë në Facebook, të deshta të pyes Hoxhën çka do thotë Teohdi, ose ndoshta ka dashur me shkruaj Teohid, nuk pe di. Aha, ashtu, të uhidë dhe masë shumë ti, masë Mas. shumë ti, ma vërtet të uhidë, Po. pa, njësia Allah Gjeleshana, monoteizmi, ashtu? Vazhdo? Jo, vetëm do thot çka do thot fjala Teohid. Me siguri ka dashur të thot Teohid, sepse Teohdi është. Ashtu, masë shumë ti e donë për kuptë këtë jarë sikur ti, të uhidë, është fjallë arabe, terminologi arabe, cilë anën kupton dhe me dhënë njësimin Allahu Gjeleshanu me besu në një zëtë, i vetëmi që është në emrat e ti, i vetëmi që është në cilësit e ti, po, dhe vetëmi që është dhe me thënë në sundimin e ti.
Po, e, kjo është aja i të uhidi dhe me thamë besimi yn monoteist, qka i besojmë vetëm në një Zot. Nuk ka besim në tri Zot, në i Ati, i Biri, i Shpirti, i Shenjtë, që shkryqohen dhe thët po të tjerët, krishterët apo katolikët, po, na në kemi një Zot. Nuk ka trinitet. Po, Allahu është një, nuk ka lindur, vetë për dikujt s'ka prind, asë kënd se ka lind a i vetë, asë nuk ka fëmi, dhe asë kush nuk i përëngjan Allah Gjeleshanu në këtë jetë. Po, prandaj, të uhidi, monoteizmi, duhet të demonstrohet jetën tënde, në besimin tënd dhe në bindjen tënde, do të thonë në veprat e tua. Në besimin tënd, me besu që një Allah është një, që të ka kriju, të uhidi rububije. Allahu të thëtë që është një, që të ka kriju jetën, po, që Allahu Gjeleshanu na jep të gjitha të mirat, Allahu Gjeleshanu na shëron, na furnizon, Allahu Gjeleshanu na shëron, na ndihmon, na ruan nga çdo e keqe, ajo është krijuesi i gjithësisë, kësaj i thënë të uhid rububien, të uhid Allah i Azza wa Jell, naam, po, bil khalq, naam, wal ijad, wal ihya, wal imata, Allahu në njësën, me krijim, ai vetëm ka kriju, ai vetëm shëron, ai vetëm furnizon, ai vetëm të ndihmon, ai vetëm të ngjall të vdes, kësaj dhe. Pastaj do të demonstrohë tauhidin jetën tënde, tauhidul uluhie në veprat tua. Tauhidu Allahi fil ibada. Po, që ti besosh vetëm Allahut, të falësh vetëm për Allah. Ajo këtë bëjt besosh. E ta bësh tash namazin vetëm për Allah, leximin e Kuranit vetëm për Allah. Veprat e mira vetëm për Allah, agjerimin vetëm për Allah, haxhillokun vetëm për Allah, ndihmën vëllahut tën, motrës tënde vetëm për Allah. Kësa i thënë të uhid el uluhije. Po, dhe thë zemra që ka beson, duhet mu harmonizu ma ato që ka punon. Sepse nëse nuk harmonizohet, nuk përputhet, atër kjo nuk është të uhid. Nuk është monoteizm. Pse nuk është monoteizm? Se Korani një vena fletë, edhe mushrik të Mekës, pagan të Mekës, po, kanë besu se Zotë është një, dhe dhe ajo është kriju se qijelve dhe tokës, s'kam pas probleme këtë, hiq. Mirë, po kam pas probleme me besim. Si kanë besu vetëm Zotit, kër ju kanë falë edhe putnave, atyre për, po putnave, atyre përmendoreve që i kanë bom, për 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 lisave, për dronit, për gurit, po, skulpturave të ndryshme, zotnave të vegjel që i kanë bëjë, kanë lutë atyre. E këtu kanë bëjë shirkë, ta është i vjen këtu, kanë bëjë politeizëm, i kanë shëshnu Allahot dikën, i kanë bëjë konsideru shok Allahot. Ta alë Allahot amma, i kulu dhalimun, uluhën kebira qofti lartë madhruar Allahot, nga kjo që ka zullum qartë, i kanë bëjë Allahot pa drejtësi, i kanë vesh. Nuk ka nevojë Allahot bre për shok. Nuk ka nevojë Allahot zileshonu për askëndre, ka kriju qijet, ka kriju qijet e tokën, po, valem një kollohu valet, po, as nuk ka grua, valem të kollohu sahibe, as nuk ka grua, po, as nuk ka fëmi, as nuk ka asgjë përshni, vetëmi një, kjelle vala, që ka qenë, e na nuk kemi qenë, e na do të vdesim, aj do të jetë, do të shkatërohet të gjithë, qka egziston në këtë univers, në këtë gjithësi, e vetëmi do të jetë Allahu Gjeleshanu. Limen il mulkul jom, kujt i takon pushteti sot, kujt është krijesa pasi që të gjithë vdesin, s'ka përgjigje nga askush. Lillah, Allahu të takon pushteti dhe qeveria. El wahid, një, el kahar i të fuqishëm, dominant. Qështja besimit, është qështja shumë rëndësi, duhet pastrohet zemrën nga çdo bidat, nga çdo dyshimi keq, dhe me qenë monoteist të pastër, besimtar të pastër, pa dhe thot, to që e i përmendë, pa këto gabime që e i përmendë, shumë pika të shkurtëra, i komentë rëtë fjales të uhid, para të cilët dëshirojnë me kuptua këtë që është tje. Faleminderit. Faleminderit juve. Doktor, një pyetje që është e fundit që ka arritur, thot, pse është më urejtur vepra e amoralitetit tek të moshuarit sot tek të rinjët? Pse është e urrejtur? Amoralitetit të këtë më shumë. Jo, vepra amoralitetit, me fjalë tjera e zinas, e prostitucionit,
Allah e si të trinjet, si të vjetrit, për mendimin tim, analizën time, ajo është i urejtur, do të thot, me një aspekt. Po me një aspekt, dhe më thonë njëjtë, mirë po për vjetrit, për pleqt, ajo është pak ma turpshme, këtë aspekt, po ma turpshme dhe ma rëndë, dhe doshta edhe nuk po thëma e pa falshme se Allahu Gjeleshanu hu, dhe me thonë, i shef njerëzit e kryesat e ti me një sy, dhe të me një, i shikon të gjithë me një drejtësi, dhe të me një nivel. Përnda gjunaqar, kemi gjunaqar tri, gjunaqar të vjetra, për të pleqë. Kemi gjunaqare, dhe me thonë, katare pe i grave, pe i emrave, që jenë treja, po kemi dhe pe i grave që jenë të moshuara. Mirë, po për pleqve që është pa ma e tërpshme, ma e mare, se mosha e tyre, jeta e tyre, praktika e tyre dhe të thotë, ky njeri kinse nuk është i kënaqur tër jetën e tij nëse ka qenë i martuar tani, i ka vdek gruaja, po, shembull, apo asaj ka vdek burri, tani këta me shku dhe të thotë edhe me boharam. Këta kishin mujtë me shpëtu vetën pi haramit, le të martohen. Pasi që kanë qëso epshi të rëzikshëm dhe të që s'mundën dhe të me durua, po, atër, për shka me ra në gjuna në harame, dhe me qenë dhe me thonë, me mu zhyt në haram dhe në, po, të ishin martuar. Mirë po, ligji Allahot, edhe në Koran ka qenë kjo, pastaj është abroguar, dhe të këpi për hukëm i Koranit, mirë po, ajeti është abroguar, është ngritur, vë shejhu, vë shejhatu i dha zeneja, edhe plaku dhe plaka, nëse ata bëjnë zina, po, përgjumuhum albette, edhe ata kanë dënimin e njëjtë, duhet me goralese mi gjujtë, me marë dënimin dhe mi gjujtë deri në vdekje, deri në vdesin, publikisht. Sikur se e zani, o zani e tu, po, e zani e tu, o zani, edhe ajo që ka bënë zina, prostitucion edhe ajo që ka bënë zina, po, Allah është përdo në surë të nur, e zani e tu, e zani, fej lidu kulle wahidi min huma mi e të gjelde. Nëse jenë pa martuara, 100 shkopi. 100 shkopi. Nëse jenë pa martuara, beqar, po, kapën ma akta moralitetit, po, katër dëshmitar dëshmojnë para gjykatësit islam, dhe në thëtë, detalisht, katërit, po, tre nuk bën, as dy, as katër. Nëse ndryshojnë raportet e katërve, nuk ekzekutohet dënimi, këtë katërtit apo tretë, këta do të ekzekutohet, këta e hanë dajakun, këta e hanë dhe thëtë kam gjikun. Po, se nuk janë sakt, dhe nuk janë të përpikt, dhe nuk janë të sinqert, dhe për këtë arsye, ligji islam në këtë rast nuk ekzekutohet. Për mu ekzekutu ligji islam, dhe thëtë, me shkopi, 80 shkopi, po, të gjithu këllë vahaj, 100 shkopi për me ekzekutu këta të pamartuarit për këtë akta moralitetit, duhet katër dëshmitar me qenë raportet e njëjta. Por nëse janë të martuar, të ri apo të vjetër, pleq apo të re, duhet të gjuhën me gurz apo me guralesa, publikisht të dënohen. Kjo është vendimi Allahu Gjeleshanu, kjo është shëriati Islam kodi, po publik që do të shojmë, inshallah, në ligjëratë në arshme, detalet e këti kodit publik apo social. Se si ruhet shoqëria dhe thënë nga këto problemet morale. E besoj që ishe i qartë pak në këtë pytje Asaj. moderator, besoj që është bëhë tamam për sante. Doktor, është e kemi edhe një telefonat me që është në linje, po e marim. Selamun aleykum, mos bëhet shumë. Aleykum selam, po, urë në u drejta me pytje, mirë se erdhe. Mos bëhet shumë, dhe ato, mos e lo, profesori. Bëjron, ju lutë. Selamun aleykum, profesor, përshëndes. Hafez Efendi. Aleykum selam. U kënaqë me këto këshilla, zoti ju kënaqë ti ve në dynja në ahiret. Ashtu dhe si keni si fatin Hafez, me bo hatme, po më doken edhe këto ligjërat e u bonë si hatme. Allah ju është problem për këtë mund. Amin, ja Rabbi, amin. Tek morali të edepi, më thamë popullogjë, të na shumë pika e keni prekë sonë të shumë, te e probleme. Ajo radhitje, dhe më thonë, morali
personal, familjar, tani shoqëror, tani shtetëror. Po më doket se të ne për shembull në shoqërinë tonë ja fillon ajo te morali personal, tani mundet deri diku familjar, shoqëror. Pak aty po më doket se pak kemi ngadalësim apo më natë me shku te morali shtetëror. Kur nuk mundet me shku për shembull ekskluzive moral islam, kur kemi edhe pengesa nga faktorë të tjerë të jashtëm, për shembull, kur thuhet tani jo kemi morale të tjera, kodet moralit human, njerëzor apo shtete sekulare, këto ai nuk mund të reflektohet tani për fat keq edhe po reflektohet tani me emrimet keq përdorura nga ana tjetër që nuk janë musliman apo janë kundër islamit. Çfarë mendimi keni për këtë Faleminderit Haxhi për këtë interakcion apo për këtë ndërhyrje dhe këto komente. Allahu ju ruaj, falenderoj sinqerisht. Për shifrë që ka puna, na me këto sistem apo me këto komente apo interpretime, rendi është na me dal para publikut me programe. Me dal me alternative, me dal me dokumente. Tash, kur themi me dal me program konkret, tash ky program fillon të thotë nga individi. Këtë individ duhet të rregullohet shpirtnisht, po edhe moralisht. E si rregullohet tani na folëm pak. Këtë çështje sonte sa i përket të urdhëresa. Tash ky individ kalon fazën tjetër të moralit, të kodit etik të moralit të ndalesat. Çka s'bën? Pastaj kalon ky individ fazën tjetër. Çka janë të lejuara? Zonë hapur. Pastaj kalon në fazën të thotë që është të thotë me kushte. Zonë që ka të thotë gjështet kur lejon raste emergjente. E të është vinë të qështje sociali, njëjtë, në aspektin social, grupi, po, edhe familja. Zona ndalesave, zona urdhëresave, zona e lejuar e hapur, edhe zona raste emergjente. Tani po vim të kulmi i shtetit, shoqërisë, individit që shteti është. Po tash ky shteti cili ne do të thotë respektojmë, ne që jemi lojal, ne që i përfillim urdhat e këtij shteti, po edhe kët aspekt Kurani ka pruni kod special për këtë qeveritar, për këtë qytet. Do thotë na që nga fillimi e shpjeguam dhe e thamë që kodi hynor, po, shpirtëror hynor nga Allahu Xhaleshanuhu, që ka të bëjë tani që nga i madhi shteti edhe deri te individi më i thjeshtë. Nuk ka përjashtime hiç këtu. Të gjithë janë kapun apo futen në këtë kornizë të kodit kuranor. E këtu tash te ky kodi kuranor, çka ka të bëjë me individin, me familjen, me shoqërinë, me shtetin? A ka aspekte humane? Po ka aspekte humane. Do të shohim na inshallah edhe gjëratat e ardhshme, po kush faqet humanizmi me ndihmën njëri tjetrit, ndihma reciproke. Po. A ka të bëj aspekti po tash ligjor, urdhra të prera i shtetit, po duhet të implementohen urdhrat shtetërore, po nëse ato nuk na po cënojnë, nuk na prekin besimin ton, moralin ton, familjen tonë, Koranin, fejen, pejgamberin tonë, nëse nuk na prek diçka, nuk na cenon, ha? Nuk na, po nuk na cenon, dhe një, dhe bënë thonë, burim a parim të besimit, ne kemi për obligim me ndëgjua dhe me i respektua të urdra ligjore. Po nëse ndë një qeveritar të një del, dhe qëtë urdra anti-islame, anti-fetare, anti-koranore, po, këtë aspekt, me plot, respekt, këtu nuk ka respekt. Këtu nuk ka respekt dhe nuk guxojmë ta respektojmë ato me një diçka që ne si besimtar, si musliman, po, ha? Besojmë që ajo është gabim. E, këtu tash detale, çka janë ato, inshallah do ta përmendim këtë çështje në sistemin politik në Islam, inshallah kur do vim te sistemi politik, po kodi politik, këtu do të him në detale e do të sqarojmë disa çështje. Ju faleminderit për nderin dhe respektin dhe inshallah shihemi edhe misione tjera
moderator me kaq apo bëjmë mjaft apo mos kanë ndonjë urgjent diçka apo aty? Besoj që jo, diçka më të jashtëzakonshme nuk kemi, do të Me ngon pra, dhe po përgjigjem. të shumë dhe me ka një tante, Allah ju rojtë edhe ju, edhe shikusët në ndërshëm, dhe i shala shifemi në emisione tjera tona të arshme. Assalamu alaikum, rahmetullah. Aleikum selam, faleminderit shumë doktor edhe për sonte, faleminderit për kujdesin në këtë ligjëratë sonte dhe në këtë emision, edhe shpresoj që do ta kemi shëndetin deri në javën e ardhshme e do të takohemi në programin tjetër. Selamu aleikum. Aleikum salam wa rahmatullahi Amin. Të dashur miq, të dashur dëgjues të radios Dituria Islame, ishim në emisionin Jeta me Kur'an, ishte cikli 15 i serive të emisionit Jeta me Kur'an së bashku me profesor doktor Hafez Hajreddin Hoxha dhe sonte trajtuam sistemin moral etikën në Islam. Do të thotë vazhdimi i emisionit që ishte në javën e kaluar, pjesa e dytë është sonte. Edhe ne nga studio këtu do të japim fund këtij transmetimi në emër të stafit të radios Dituria Islame, në emër të gjithë ekipës së përkujdes për këto emisione dhe emisionet që realizon Radio Dituria Islame. Në emrin tim Avni Lugiçi, ju përshëndes duke ju lënë në shoqëri të programacionit të radios Dituria Islame. Deri në takimin ton të arshëm, ju përshëndes, me selamu aleikum. Natën e mirë.